Mos u merr me mua shpirt. E mushi di mali edhe. Kujt, a, sa i mirë, të tanë flekset janë pa pamë. Për zotin. Të tanë flekset janë të perfekt, vllai. Kelly me mua mos u merr. Janë, po, janë perfekt. Po, pa, ky xhupi është. Ta shkyu. E, shlyu. Hape qik, hape qik, hape. Prit e shoh? Me mua mos u merr. Kelly, ke gabu emision. Ja, me. Nuk është nga ata çuna ky. S'ka pas fuqi. Pa s'ka fuqi, se birra bot vetëm. Me mua mos u merr, o Kelly. O, jo, ti mos u merr me mua, bla. Kelly mos u merr me mua. Shpirt. Ja, mos vish xhupin e tjetrit ti. Me mua mos u merr. Ç'punë ke ti me xhupin e tjetrit? Më duhet një rreckë mora. Ç'punë ke ti? Ç'a ka çuni? Do rroba çuni. Banjën. A do rroba çuni? Si s'do të marr ty për Ç'a ka çuni? Do rroba çuni. Kur të më duhet fshi banjën, do vi të të marr ty. Ç'a ka çuni? Më duhet një rreckë e mora. Do bir me do bir ti. Hap gojën ti të tashti. Do bir çuni. Hap gojën ti të tashti. Nuk pi macja u thu bir. Hap gojën të tashti. Nuk pi.